Perché votare Lega? I lavoratori lombardi. Ministri italian i Arsimit Giuseppe Valditara ka njoftuar se përdorimi i telefonave inteligjent dhe tableteve do të ndalohet në shkollat italiane në mbar vendin. Në një intervistë për gazetën e përditshme Il Folio, ministri Valditara tha se vendimi është marrë si për arsye arsimore, ashtu edhe për shkak se përdorimi i telefonave inteligjent dhe tableteve shpesh mund të krijojë tension mes nxënësve dhe mësuesve, duke çuar ndonjëherë edhe në akte agresioni ndaj stafit të shkollës. Të mbrosh stafin pedagogjik do të thotë të mbrosh parimin e delegimit dhe autoritetit që është bordi jo vetëm i sistemit shkollor, por edhe i sistemit demokratik, tha ministri, i cili pas marrjes së detyrës në vitin 2020 nxorri një udhëzim ku përsëritet ndalimi i mospërdorimit akademik i telefonave inteligjent në kopshte dhe shkolla fillore. Ndalimi i cili ka të bëjë me kopshtet e fëmijëve, shkollat fillore të mesme, zgjeron një ndalim ekzistues për përdorimin jo akademik të pajisjeve inteligjente të prezantuar në Itali në vitin 2007, por që jo gjithmonë është zbatuar. Vitin e kaluar Agjencia Arsimore Kulturore dhe Shkencore OKB-s rekomandoi që telefonat inteligjente ndalohen nga shkollat në mbar botën me arsyetimin se ata shpërqendrojnë studentët dhe kanë një ndikim negativ në rezultatet e të nxënit.